por edhe për se çfarë ndodh pra tashmë në territoret e pushtuara të Rusisë, siç është Kursku nga ana e Ukrainës, por për të folur edhe për balljen për presidentin e ardhshëm të Shteteve të Bashkuara, kemi të ftuar gazetaren e ADYSNN Rosalba Bejdo. Rosalba, mirë se erdhe. Përshëndes, Andi. Në fakt e kishim lënë pak pas dore, duke mua pikërisht sondazhet për zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, në fakt, janë eklipsuar disi prej luftrave që po ndodhin jo në lindjen e mesme, gjithashtu mes Rusisë dhe Ukrainës, por është një gjithashtu një tjetër çështje e rëndësishme zgjedhjet dhe fushata që po zhvillohet në Shtetet e Bashkuara, që duhet thënë është e paprecedente edhe për nga mënyra se si u zhvillua, duke konsideruar që kandidati kryesori, kandidati demokrat dhe presidenti Joe Biden u tërhoq nga gara pikërisht nën presionin e pjesëtarëve të tjerë të partisë për shkak të moshës dhe probleme të shfaqura gjatë fushatës. Duhet thënë që për të vërejtur dhe për të përmëndur është fakti që atmosfera në kampin demokrat ka ndryshuar krye këput që prej ardhjes së Kamala Harris si kandidatja demokrate për presidencën, ndërsa në ditët e fundit të fushatës para se të tërhiqej Joe Biden viri re dhe mbizotronte një atmosferë negative, gati atmosferë funebre në takimet dhe tubimet e demokratëve, ndërsa të gjithë shihnin të shqetësuar nëse Biden do tregonte një tjetër sinjal se nuk kishte kapacitetin dhe aftësinë mendore dhe fizike për të çuar përpara një mandat të dytë. Tani më ka një lloj entuziazmi në kampin demokrat. Demokratët janë të rigjallëruar, kjo duket edhe në pjesëmarrjen masive në tubimet elektorale të Kamala Harris dhe bashkëgaruesit të saj, guvernatorit të Minnesotës Tim Walz, të cilët po gjenerojnë gjithmonë më shumë pjesëmarrës dhe mbështetës në tubimet elektorale, gjë që ka shqetësuar edhe Donald Trumpin. Kemi parë Kamala Harris, ka pasur deklarata të ashpra, kemi parë Kamala Harris që ka shfaqur një energji të jashtëzakonshme, ndoshta edhe për shkak të moshës, ka shfaqur oratori në tubimet e saj elektorale, gjë që ka entuziazmuar demokratët dhe nga ana tjetër ka shqetësuar republikanët, të cilët nuk janë më në konditat dhe në kushtet që ishin në përballjen me Biden, kur Donald Trump ishte dhe kryesonte në të gjitha sondazhet dhe në të gjitha shtetet kyçe dhe që pritet të bëjnë diferencën. Ndërkohë që diçka e tillë dhe situata është përmbysur tani më. Kemi sondazhe, Rosalba? Sipas të gjitha sondazheve të fundit, ka të dhëna shqetësuese për republikanët, edhe pse sondazhet tregojnë që gara është dhe do të mbetet e ngushtë, pasi diferenca mes dy kandidatëve është shumë e ngushtë, por tani është në favor të demokratëve, edhe ajo pak diferencë në pikë përqindje. Sipas një sondazh dhe një mesatarje të sondazheve kryesore, rezulton që Kamala Harris është në përparësi me 2 ose 3 pikë përqindje, por ajo që është shqetësuese dhe që lexojnë më me vëmendje të dy kandidatëve të dyja kampet janë rezultatet dhe sondazhet në shtetet kyçe që do të jenë dhe shtetet vendimtare, dhe në 3 prej tyre, mes të cilave Wisconsin, Michigan, Kamala Harris është në avantazh me disa pikë përqindje, gjë që sigurisht ka shqetësuar Trumpin. Është vërejtur edhe në fjalimin e djeshëm që ka mbajtur në New Jersey nga klubi i golfit Donald Trump. Rizikojmë komunizmin, tha, nëse fiton Kamala Harris. Po, po përpiqet ta portretizojë Kamala Harris si një komuniste, po vënë në dukje ato që ishte si të meta, duke u përpjekur ta lidh Kamala Harris dhe politikat e saj me politikat që i konsideron të dështuara të Joe Biden. Ekonomia është pika e fortë e Donald Trumpit dhe pika e dobët e Joe Biden, nëse do të flasim për zgjedhjet, pasi Donald Trump përpiqet të timëshojë edhe nën këshillën e ekipit të fushatës faktit që inflacioni, kostot e jetesës janë rritur në udhëheqjen e Joe Biden, dhe po përpiqet që këto politika t'ia atribuojë dhe t'ia faturojë edhe Kamala Harris. Por ajo që po bën gabim dhe që po nxit vëmendje është fakti që po përqendrohet shumë tek sulmet ndaj kundërshtares, ndaj Kamala Harris, sulme personale. Duket se këshilltarët e tij po i sugjerojnë që të
fokusohet tek politika dhe tim shoj faktit pra si që janë politikat ekonomike që është pika e diefort. Dhe kjo u duk në fjalimin e mbajtur ditën e djeshme, kur kishte një përpjekje të dukshme për ta bërë këtë gjë të tillë, për ta bërë Trumpin të duke ndryshe. Donald Trump, presidenti u shfaq, ish presidenti u shfaq pra me në tryez një sër produktesh ushqimore, bazë, dhe duke i treguar për se cilën nën këshillën e ekipit të fushatës, pra se sa janë rritur shmimet për se cilin produkt. Por nuk ka mundur ta bëj përgjatë, gjë që do të kishte qenë në favorin e tij, e ka nisur fjalimin në mënyrë të pazakontë, duke ju përmbajtur skriptit që ishte tekstit që kishte përpara tij, sepse zakonisht fjalimet i ka impulsive dhe të momentit, por ka dalë shumë shpejt jashtë këtij skenari kur nuk i është përmbajtur dot sulmjeve ndaj Kamala Harris. Jam shumë nevrikosur me të, ka thënë, duke treguar edhe atë që është parë dhe ka qenë e dukshme gjatë gjithë kësaj kohe, që nuk po reagon mirë dhe është nevrikosur jashtë mase, pikërisht për shkak të suksesit dhe të përmbysjes së të dhënave sa i përket sondazheve dhe demokratëve në të gjithë fushatën zgjedhore. Rosalba, betejë për shtëpinë e bardhë dhe edhe ndërhyrjet në fushatë. I referohem jo vetëm asaj që u tha për një ndërhyrje të mundshme në fushatë nga ana e Iranit, por edhe inteligjenca artificiale që pam atë foton e famshme që bëri bujë pra mes Trumpit dhe puthja e famshme mes Trumpit dhe Kamala Harris. Po, në fakt ndërhyrjet në zgjedhjet presidenciale të Shteteve të Bashkuara nuk do të ishte njërësi, pasi kemi pasur vazhdimisht pretendime gjatë fushatave zgjedhore dhe gjatë zgjedhjeve të mëhershme. E kujtojmë ndërhyrjen e Rusisë në kohën kur Donald Trump garonte me Hillary Clinton dhe kur u tha që Rusia qëndronte pas publikimit të emailëve kompromentuese që besohet që të kenë luajtur një rol edhe në humbjen dhe disfatën e Hillary Clinton. Ka pasur gjithashtu pretendime edhe gjatë fushatës 4 viteve më parë kur u pretendua gjithashtu ndërhyrja e Rusisë dhe Iranit. Ka pretendime tani më për ndërhyrjen e Iranit në zgjedhje, nuk do të ishte njërisi, megjithatë duhet të thënë që vëmendja e Shteteve të Bashkuara pak ka qenë fokusuar tani më tek ndërhyrjet zgjedhore ndryshe nga vitet paraardhëse, duke qenë se siç thash kemi një kontekst krejtësisht të ndryshëm tani më, kur gjithçka ka ndryshuar, trajektoria e garës ka ndryshuar, ndërkohë që duke sikur fitoria e Donald Trumpit me Joe Biden në garë po shkonte e sigurt dhe duke sikur republikanët po përpiqeshin të fitonin ato shtete që deri diku ishin konsideruar të pamundura pak më herët për të shkurtuar rrugën drejt fitores, tani po fokusohen tek shtetet kyçe Andi që mund t'i kishin më të sigurta, pikërisht sepse duket se asgjë nuk është më e sigurt me ardhin e Kamala Harris. Është ajo fotoja që përmendë, inteligjenca artificiale sigurisht po bëhet një faktor, po bëhet një faktor i rëndësishëm sepse po tregon se asgjë nuk mund të merret e mirëqen tani më, deri më tani ni inteligjenca artificiale chat GPT-a e ka pasur si thua se nuk shkon deri aty sa të rikrijoj imazhet të politikanëve siç ishte ajo e Harris që puthej me Trump, ka arritur deri aty sa të krijoj imazhe të ndryshme të këtyre personazheve, por ndërkohë që ajo që drejtohet versioni chat GPT i drejtuar nga i në pronësi të Elon Muskut duket se po shkon edhe më tej dhe po rikrijon këto imazhe që po konsiderohen të rrezikshme pasi mund të manipulohet me lajmet në fushat. Kemi parë si puthen dy rival, po ka pasur edhe imazhe që gjenerojnë Barack Obama teksa konsumon drogë dhe shumë personalitete të tjera, gjë që po rezulton dhe po konsiderohet si një fakt shqetësues. Qartë.